Firmon diçka të tillë, ndodh kjo në festime të tilla? Të drejtën protestat. Protestat ndryshme në qendër të Londrës lejohen edhe këto bokse televizshme që i tërheqin, që mirë duhet i ketë parë që i tërheqin me vete. Po çfarë bëri për jashtë? Nuk di të them për këtë. Nuk di të them për këtë mbase ka një diçka që duhet kuptojmë këtu në gjykimin tim. Ne nuk jemi për shembull në Britaninë të Madhe nuk është si Amerika. Pra në Shtetet Bashkuara mund të kesh pjesë të New Yorkut që janë këta flamurë shqiptar kudo celebrohet komuniteti shqiptar etj etj. Britania duket sigur është pak më e ngurtë në lidhje me këtë pjesë. Akoma nuk e ka përqafuar mbase një celebrim total të një komuniteti shqiptar me mos shkojmë deri te parada, po Daniel, edhe pak më ndjes që të ndërpres, meqense jemi këtu. Kjo ndodh vetëm me shqiptarët apo edhe me komunitete të tjera, se ma do mendje që edhe komunitete të tjera festojnë apo jo ditë shënuara kombëtare. Shqiptarët, them drejtën, organizatat ndryshme në periudat ndryshme të vitit prenotojnë marrin edhe parqet ndryshme gjatë ditës që bëjnë evente. Por, problemi me London Eye-n kam përshtypjen është që është pjesa qendrore e Londrës. Ata e dinë shumë mirë që çunat shqiptar nuk dalin me 1, 2 apo 5 makina, po bëhen 200 makina siç u bën dje, edhe bllokohet komplet e gjithë Londra, edhe kjo krijon kaos për transportin, për logjistikën, për autobusat, për çdo gjë që është për aktivitetin në qendër.